trupja në rrugë dikur ishin vetëm dy fjalë, siguria dhe rruga. Mirë po sot është krejt më ndryshe, jeni ju, jenë aktivitetet për gjatë gjithë viti, të cilat filluan qysh në vitin 2013 për të ardhur drejt edisioni i 6 i rivistës. Ja, përmend edhe drejtori, siguria më herët ka qenë siguria dhe rruga vetëm dy komponente, tani ka marrë një rëndësi tjetër të veçantë. Dhe kjo rëndësi e veçantë paraqet pikërisht me angazhimet dhe kontributet e jua me aksionet e ndryshme. Kjo eveniment sot tregon që problemet komunikacion janë probleme multidisciplinare dhe çësia duhet të jetë asaj natyre. Unë dëshiroj që në emrat Komitetit Olimpik ta përgëzoj organizatorin, këtë rast të kolegjin Tempulli dhe gjithë bashkë organizatorët e tjerë, për edicionin e 6, një edicion i cili po merë form nga vitin e vit, dhe shpresoj që të vazhdohet, por janë nevojshme edhe aktivitetet tjera në mënyrë që siguria vërtet jetë në nivelin më të lartë të mund shumë.